Një film i një regjisori të ri bazuar në një tregim të Yljeta Liçkajt ekranizon dënimet komuniste dhe zhdukjen e trupave të dënuarve politik. Mbjellja e pemëve është filmi fundit i Guljem Radojës dhe një prej roleve më brillante të Luiza Xhuvanet. E dihet që ky libër është i ndarguar, dekadent. Historia një djaloshi 18 vjeçar që gjatë regjimit komunist lexonte libra të ndaluar rrëfehet në gjuhën e kinemas në filmin metrazh të shkurtër Mbjellja e pemëve. Skenari që bazohet në një tregim të Yljeta Liçkës ndjek personazhin deri në qelitë e ftohta të diktaturës ku tortura ishte mjet pune dhe sajesa akuzave kritje zakont. Një regjisor i ri e tregon këtë histori në filmin e tij të parë dhe po ashtu ndalet në përvojën me aktorët e njohur. Në moment ato përveç siç ka qenë koha atëherë, përveç librit të ndaluar i thonin që ju ti ke dashur arratisësh, domethënë i shtonin dënime sa më shumë që ti shtonin vitet. Të dëgjonin, domethënë kishin respektin e punës, domethënë nuk e kishin atë që jemi i ri dhe dim ne, domethënë. Ishte privilegj, po. Sidomos për Guljemin, që ka dhe rolin e fundit, domethënë te ky film. Aktori që interpreton personazhin kryesor e prezanton atë përmes njësive personale dhe perceptimit të së shkuarës. Ndërkohë që ju në burg i shtohen dënimet edhe vetë gjendja emocionale e tij rëndohet edhe bëhet edhe më e pasoportueshme nga sepse të gjithë njerëzit e jashtëm me dashur e lë për shkak të mos njohës biografi apo të futurit në tekstin e Yljeta Liçkës, domethënë të futurit në brenda atij personazhi është goxha trithëruese të mendosh që kam pasur aq pak liri. Filmi përjetëson rolin e fundit e Guljel Mradojës, atë të një të burgosur i politik në burgun famkeq të Burrelit, që përpiqet të kujdeset për motoriu në qelis, pa ja dalë të mbaj në jetë. Qëllë e burë, qëllë e burë, që ke më burë, që ka baba ke? Ja, ka të e pjarë. Me Guljemin nuk kam pasur një raport që në shkollë goxha me profesor Guljemin shumë të mirë dhe ka qenë babaxhani i gjithëve neve. Gjithë brezi jon ka punuar me profesor Guljemin dhe ne themi kemi një shprehje në art nuk ka pasur një njerëz më të mirë se Guljem Radoja, jo sepse tani nuk është më. Edvin Mustafa, një tjetër aktor që luan shokun e qelis, e prezanton filmin sipas një perceptimi të dhimbshëm e megjithatë kaq të prekshëm. Se si detyrohet një individ për të ekzistuar, se çfarë rrugë ndjek, kjo pastaj është tjetër bisedë dhe për mua Pirini, Lindi apo gjithë personazhet që janë aty në qeli janë 80% e shqiptarëve të asaj kohe. Do më thënë, se janë 80% e shqiptarëve të asaj kohe? Sepse 20% që duhet për të qeverisur, për të bërë diktaturën. Dhimbja një nëni që e humb të birin matan telave me gjëmba që rend në përburgje me trasa ushqimesh që nuk merr përgjigje për fatin e fëmijës dhe që mandej mëson se mund të jetë varrosur në parcelën në anë të burgut, portretizohet me mjeshtëri nga Luiza Xhuvani. Po sulot kot. Ja ali ka ditë që të ka vdekur. Ajo ju ka dhënë gjithë nënave që në mos se 4 dekada diktaturë humbën ndjem dhe gërmuan me thonjë për të gjetur eshtrat e tyre pa ja dalë. Të tjerët portretizojnë ndërgjegjen e munguar të punonjësve të burgjeve. Po keni varrosur burgun, se s'ka ndërmend më ne u heqja. Do gërmoj gjithkohë se ka për të vdekur moti. Por edhe qëndrimet e xhelatëve dhe metodat e ndjekura për t'i zhdukur varret për gjithnjë. Çka ka bën mirë? Punën, çka ka bën? Ajo, le të vazhdojë edhe ca kohë se na duhet. Tash i marrin ca fidana i mjellin vetëm për gropa. Sepse diktatura nuk mori vetëm jetë njerëzore, ajo konfiskoi edhe trupa të pajet. Ku është trupi, ku e kanë mbaruar? A ne nga mbrapa po për jashtë. Është megjithatë shprezënse që një regjisor i ri dhe po aq dy aktorë të rinj me emrave të njohur kanë ndjeshmërinë dhe ndërgjegjen për të kthyer syt nga e shkuara jone pa kryer. Ndërsa raporti i Komisionit Evropian për Shqipërinë vënë dukje mungesën e vullneteve politike për të gjetur të zhdukurit, pemët e mbjella fshehin trupat e zhdukur.